E pse zje dhe bashkrytem? O, na im kryu këta, njerën ranjeri, kur ta mersh bile merët mirë që janë unë. Ja, bole, bole! Iken, se gu mba bashkë. A ju për njerë ku bëtë delme me ble 50%, ja kryt njerë e ko për veti. Ta manë, bashkë. E edhe ku ta mersh, na im një unim ka thonë. Ka të merë, ta kryt kemi. E qysh me ta dhonë në kryt tem? E di sa kom investu në, sa kom studiu, sa kom ledzu, sa kom punu? O e di o nejmë bashkë, për që ta po kam që me morë. Bile kur ta metë nuk rërën me gjithë kanë, o nejmë u! Ja! Kjani për do të një dhe si kishë në do, që kom për dhikë e vaj salim bishë, nak, tak. Qysh me marë në kryt tonë? Fat krejt. Për që ta dhe nëjë thërë, ta jam si, kush thot? Ja, nëso kësë metë, që shko pëtë thamë. Nëso kësë atrunit nuk është të të bo. Nëso kësë metë, miri, tak, janë rojmë krytë na ime, që shko pëtë thamë. Ku me po sukses me krytë tamë, gjash, gjumë, shtot i fulli. Ha, gjash, gjumë. Ku na em, gjermanisht, polonisht, rusisht, ungarisht, italisht, anglisht, këjt i flasë. Trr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 r
E, ta flasë edhe gjuhën me gista, kështu. Qysh me gista? Ki më knosë të folë me meris, ko nevoj me bozhuru më herë, që a banë trak, tak, të vjenë shpi. Qysh me gista? A, në duke, si ku, a? Si ku më vejsh brek, në duke, ti s'ku më harru na imë, se di, në sa s'ku gole. Ja. Vesh me gista na imë fletë. Ja, ki kujdesis me gista, qysh, hajt, me na demonstru, për shembl. Pu? Unë e ja kom dhonë njonit 1.000 euro, pu? Edhe ajs me ka këthy e hesh. Pu? Qysh e thu me gista? Qe, ti, këti, a kë, ty, qysh, ka si dhe? Ti ka dhonë, por? Po. E ta ka rohë. Jo, s'mi ka dhonë. Mirë, hajde provojmë një diçka tjetër. Për shembull, Mihri jam thot, po du me shku te nona jeme dhe ki me më qu atje. Edhe unë s'du me qu, edhe nuk du. Kalaj është nejmë. Qysh me i thonë, qysh kalaj? Kalaj është nejmë, se të Mihri jam, po më qëtë e të mjetë të vitë që thu që. Nëse morë dhe që të Mihri jam, zonë s'ka ka punasoj, bajta. A o që është doja? Ngrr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 rPo çfarë truni, çfarë kryu kiti? O, ne me kam kryu të mirë pasha zotin. Vesh një plak, pak atje në Gjermani një grua ku mpos, mpa ka prish trunin të më full të veshi, la vazoni shko. Ma merë ke menja si si. Prish ma ka trunin e. Kuku bal. A mos u nalë ke lërë hec, nërë ka bal. Mirë, tjetër behonë, që ka behonë s'ko, një vesh e kam pak nuk një vërë na em. Po? Do të me posku dhe se të thirin, thmi, ja, na em t'i bëninin. Edhe në synje kam pak problem. Ha. Me synja e pak që kish majti do të moru se ja ba grave me synjë që të është i halit kurvan është. Ha? Jo për të shka për të rejnë gjinja. A, po të rejnë gjinja e më gjotë, po të ke hitë nejmë. Aha, mirë. Stjaru jo. E hunën? Edhe e hunën. E, me hunë kam problem nejmë. Ha. Do të me posku desë se ishte hunë ka ma si ke hunë a jam. Ha. A, mish për hunë të në rejtë që më kalajtë, të në rejtë. Qysh për mirësohet? Për të thejshin hunë gjinja. A po, a? Ja po të një majtë kanë mirë. Po, valo. Edhe të ka të bejtë i shka. Goja për të nuk punë në mirë.
Që kjo njerëve që i e performanta të goja bal, po? Nuk punën bal. Ka që këmi shfu, la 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 e banë mund. Edhe banë edhe hanë. Atër e hanë njerë që banë. Kjo që la nga të një, ja po përhojnë ba. Nëse i lojnë kokat, po? E dokumentat? Ja s'ko nevojnë heç bal. Se? Ja s'ko nevojnë, Allah po do të miru dokumentat nëjnë. Ha? Po se këm vjellë me i farvenim ka kop kamera. Edhe? Adreqin bërk qojnë, një, e dy, të që ta kryu, du me mshetë një kredit se t'kopin për mund shtin. Ha? Deri fyrë që më hi bal. Edhe një dy vena dërzan jam për një falu, për një pazorëm kanë shti. Po, a? Po, alloj se hanë. E tjetër behon e kështu lidhje me kryve? A, po, bal, një më të ato patakat zezet bahur, këj farë njerëve nuk këm të prapanica këm së punën hes nëjmë. Po? Do të këmë fërgjës, po kur farë kontrole. Ja, ajo musëm duhet. Jo, duhet nëjmë se të pështë por dhe në një qënë bura. E bërë, po, t'hide. Ndjerë shumë kesh. E, mund me të pështu edhe e furës nëjmë. Dëgja, më vjen shumë keq. Po? Nash një myrë nuk mojmë në rrokurit me ty. Vëllohin, desh nëjmë. Me qëfar kryesh? Qërë dur nëjmë, qërë ka ba thamë miri. Kini me arë me mlu, ta njeve. Tërëtë ja, ja, bëllë, bëllë, bëllë. Qërë, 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 Dhe kemi kaluar në një moment tjetër. Tani më si që dini pjesë për bërse spektakli tonë, është bërë dhe shpërbyse që organizohen Petrol Company. Lora, fillojmë një herë punën e saj. Përzi e Lori, ka met. Sa met të rem pe i këtu në herësit prej telebingos. Numrit 89. Numrit 89. Numrit 89. Hajde. Oja, oja. Tek, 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 tuk, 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 tuk. Jepja numrën Lorës. Mirë se erdhe. Mirë se gjej. Si e? Mirë falëndet. Emnin? Isa Goshi. Isa Goshi. Gasha. I furt. Guri. I gurit. I gurit. Po mirë shumë. Isë tërhiqe një... Zarf? Dhe, a ki fatë kështu heqë një jetën e përdeqme? Mikrofonin. Jo, fort. A, kam, a? Ju edhe fort, po mirë. A ki nejkon të shpia, mos po fletë pa lidhje, të nej... Ja, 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 lirështë. A, mirë, se... Po hona nej farë, stupësja nej farë, ja, ja. Ja të gashtë të gurit, ja. A të gashtë të gurit, jo, a? Po mirë shumë. Kështu... Qa ka fituna, ja? A ju një mund të shpia njëherë me i lokë shtu gjomat të senet e këtu, ja? Laj, se kam fort, për qefi. A vetë gjatë të goja? Nuk këmë shkën heq. A jo, a? A nuk shkën heq? Jo. Ani mirë, këtu buzqeshim bashkë gjithmonë me Petrol Company ujë gjomave 3 litra. A ki makinë? Me që ki makinë, e të jetëm të punë i lonë vetë, a ti veqja qëtë. A ne i përshëndetje, ne i diqka, ne i? Jo. Atë të falimderit, me duar të rokitje, falimderit shumë, e që në tukje me një numër tjetër. Apo, a? Ah, me qef e kishe morë vetë. Numër 26, nëjë. Regjisori, numëri 26, 46. 46, Emrin mbi emrin, numrin letër njoftimit, notat në cilën klasë je, emrin e mësuesës, mësuesit, drejtorit shkollës. A, sa gratë. O, Nalo, na em. Një Manuar Beja, jëmë klasën e 6-1. Në klasën e 6-1. Në nishë aty, ja? A e nëzënë si mirë? Po. A i ki këtë 5, apo? Ka pak. Ka pak, ka pak, ja? Mirë shumë. Gjeve një zarë. Do hiqe një zarë. Maja për. Cilin dush? A, po, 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 po. Ecim, e shohim. Busjeshim bashkë gjithmonë. A dilin qytet me print me familje në herë? Po, ka njerë. A, dili ka njerë, a? Ka njerë. Kushe pagun, babi a ti? Babi. A babi, a pse? Që që një ndru, merja ku letën edhe? Ja, ma mire ka i kontrolin. Në realitet ti ki një rast shumë të mirë. Këto ta ofron Petrol Company, një voucher, busjeshim bashkë, gjithmonë dark për dy persona. Shkon i thu babit edhe momit një dark për ju të dyve e kam. Unë për juve e ju për mua. Në të pajtu e baki.